Historia këtë pjesë të territorit e njihte me emrin Dardani, si pjesë e një koncepti më të madh të quajtur Iliri. Shumë e gjerë se sa pjesa ku ta shtrihet Kosova, Dardania e dikurshme arrinte deri në Nish në Veri. Duke ardhur deri në Shkup, në lindje kishte lumenjet Morava e Vardari, kurse në perëndim malet e Autariadve. Mirë po në shekullin e parë, para erës së re, kjo hapsirë geografike bie në nësundimin Romak, duke bërë Dardanin provincë Romake. Pra kjo trev ka një histori të begatshme që nga koha antike, mirë po që me kalimin e kohës, nga ai rajona që gjerë të kurret në kufit e një shteti që sot njihet me emrin Kosovë. Por si rjedhi që nga emri Dardani, kjo pjesë tani më të njihet me emrin Kosovë? A mund të ketë origjinë ilire ky emër? Një interpretim rreth origjinës ilire e thot akademiko kroat Josip Roglic, i cili në shkrimet e tij përmend se emrat gjeografik të gadishullit ilir janë të gjuhës ilire. Kësisoj termi gjeografik, Kosova i takon gjuhës së vjetër ilire. Baza e tij mbështetet në atë se emërtimi Kosovë haset edhe në disa vende, si Dalmaci, Bosnjë e Maqedoni Veriore. Duhet të thëmë që emri Kosovë, ne si popull autokton ilir, nuk e hasim emrin Kosovë në kohën e Ilirisë, në kohën e Dardanisë. Ky është një fakt historik i cili neve ndoshta edhe nuk na konvenon, mirë po historia është ftoft para emocioneve dhe ajo i thot faktet ashtu si qënë. Si kur ta hasim ma herët këtë emër në periudat antike, atër do të ta kishim lidh me terminologjin ilire. Mirë po, ne nuk e kemi. Termin Kosove kemi shumë dëvëndshëm, e kemi në periudën mesjetare. Supozohet se disa autor e geograf në shekullin e 2 të erës së re kishin kaluar në për territorin e Ilirisë ku përmendi një qytet me emrin Kosovë. Si që është rasti geografit Claud Ptolomeu në librin e ti Geografia, e po ashtu edhe autori Stefani Bizantini në veprën e ti mbi qytetet dhe popujt, kur përmend fiset ilire të asaj kohe, përmend qytetin e njëjtë. Rreth shekullit të 15 i peshkthi Ulqinit, Martino Segano, por i lindur në Novëbërd, kur e kujton vend lindje në shkrimet e ti. A i përmen një lugin të quajtur Kosovica në për të cilën kalon lumi Lap e që arrin deri në fushën e Kosovës. Gjithashtu me po të njëjtin emër, tregtari Dubrovnikas Mikael de Lukari, në librin e ti, Libri Bërzhlinjeve, në vitin 1438, përmen një vendbanim Kosovica. Por disa autor duke u mbështetur në dokumentet slave nuk përmendin do një region të mesjetës të njohur me këtë emër. A kemi ndo një region që thirët Kosovë në mesjet? Edhe këtu nuk në del. Që do të dokumentet slave nuk në japin do një emër, emërtim të gjërë geografik me emër në Kosovë. Pra duhet të thëmë që në mesjet Kosova nuk përfshin një koncept geografik të sotëshëm që themi administrativë. Por është përmend me krahinat të ndryshme. Formën e njohjes më të madhe të këtij emri i dha betejë e parë e Kosovës në shekullin e 14. Termi Kosovë është më i vonshëm, është i periudhës mesjetare dhe del në skenën historike në periudhën e shekullit 14, respektivisht pas betejës së parë të Kosovës, kur fillon të përdoret si term. Në kuptimin etimologjik shënon një zog, respektivisht mlënjen, e cila si duket ka qene përhapur në këto zona dhe e merë emrin, ndërsa prapashtesa ova nën kupton fushën, pra fusha e mlënjave. Me gjithatë, pretendimet për etimologji slave, këtë autor i mbështesin edhe në shkrimet gjermane të periudhës mesjetare. Popuj tjerë, për shembul, gjermanet e quin Amsterfeld, ndërsa burimet gjermane të periudhës mesjetare, ndërsa burimet të proveniencës latine e quin Campus Merula. Edhe
Amster edhe Merula, Amster në gjuhën gjermane i thojnë Mlenjes, ndërsa Merula po ashtu i thojnë këtij zogu. E madje këtë mbështesin edhe në terma të tjerë slav, të cilët kanë mbetur të pandryshuar. Mirë po edhe në Shqipëri, për shembul, nuk është bërë në drejtim që toponimet të thuhen në gjuhën Shqipe. Emrat e toponimeve, për shembul, Velipoj, Velikopoje, Fushë Madhe, kam betë edhe sot e kësaj dite në slavisht edhe në Shqipëri, kur kanë pas mundësi për me e këthy në gjuhën Shqipe, ose Qorovod, Cernavoda, Golobërdo, do të thotë Kodër e Zhveshur, ose Trebeshin, Rahi Malit. Në këtë drejtim, disa autor të tjerë, këtë përpjekje të Serbisë për etimologji slave e quajnë të konstruktuar. Historiografia sërbe dhe interpretimin e saj e ka total të konstruktum, informat nga bushme, që e mbajnë edhe për zyrtare atyrie, zogu i zi apo kos mlenja të tjera, nuk qëndrojnë ato. Gërmimet arkeologike, të bëra në këtë fushë, në këtë territor mes Vështresë dhe Lipjanit, edhe nëse nga bëj edhe një biolog e Shref Saracini, që është marrë me këtë problematik, kanë konstatuar se në këtë vend nuk ka pas mjelma. Gërmimet arkeologjike kanë vërtetuar që prej Neolitit, prej vitit 6000-7000 para erës sonë, deri më sot, në këtë vend nuk ka pas liçen. Për shkak se ne e dim se mjelmat, mëllenjat rrinë ujra të qeta. Sikur të ishte me emërtim toponimi Kosovë në origjinë slave, atëherë pse Majkovi, një studios rus, e quajti këtë vend Stara Serbia, Serbia vjetër? Ose pse kësaj njësia administrative serbet janë veshin dy emërtime, Kosova dhe Metohija, që në mënyrën direkte edhe ata kanë dyshime që më zval, këja mërë nuk ka të bëj me emërtimin e një mjelme, me një mëllenje, pa ka të bëj me një emërtim diçka krejt tjetër. Një teori tjetër është se në përtër territorin e Kosovës së sotme që nga lashtësia hasim një numër të madhë kështje lashdardane, e që më voni përforsuan romakët. Pra teoria thot se kos është vazhdimësi e fjales antike kas, që i referohet kasollave ose kështjellave. Unë ndaj një mendim ndryshe, së më them ndryshe, po që mund tjetë edhe kas, kast, kastel, kështjell, vendi kështjellave. Për shkak se nga Zveçani e deri në Lipjan, ka pas shumë më shumë kështjela, kështjela Zveçanit, kështjela e Vushtres, kështjela Dubocit, Estrocit, e Harilashit, e shumë më shumë djera. Dhe me dhënë, me një fjallë, vend ku ka shumë kala shumë kështjela. Në vitin 1389, ose gjatë mesjetës e hershme, ka egzistu një qytet zëhtarë metalurgjik, që me gjas ka qenë dikun mes Vushtres, Prishtines dhe Podujeves. Dikun atë të lumi Adb, Lab, forme deformuar e bazës Shqipe Alb, dhe me qenë se në vitin 1389 është zhvilluar një betejë e një karakteri që merë ndërkombëtar, afër qytetit zëhtarë metalurgjik Kosova, Kosovo, atëherë gradualisht kjo pjesë e Ballkanit, që mund të them se është bërthama, zemra e Ballkanit, kjo pjesë që në antikë është quajtur Dardania, ose Albania, filloi gradualisht të ndrohet dhe të quhet me emrin Kosova. Emri Kosovë del me bazën parashtresën me kas, më dhe është Kasua, Kasov, apo Kasua, Kaskua, Kasovia në burimet edhe të shkrume qekujve 15, 16, 17, edhe në hartat geografike. Unë e kom në punimin tim, dikun jam 16-17 harta, që dhe në shekullin 17 e shunë Kasova, Kasua, Kaskova. Edhe është intereson për qytetarin. Kasa, parashtresa, apo Kas, do të thotë shtëpi në gjuhën latine bulgare, dvjetrën. Kasa,
është shtëpi. Në italishtën e sotshme është casa. Mia casa, shtëpia ime. Do me thonë, kemi të bëjmë me një vend të urbanizuam, vend ku ka shtëpi, ku ka qytetrim. Emri një qytetit zehtar, Kosovë, përmendet nga udhëpërshkrues të ndryshëm europian, siç është rasti një udhëpërshkruesi anglez gjatë vitit 1601. Është një informatë shumë interesante që jepet për një autori anglez në vitin 1601, po flasim për shekullin e 16, fillimin e 17-ës, pikërisht në vitin 1601, thotë qyteti Kosova duhet me qenë dikun në verit Prishtinës së sotme, në dikun afërsisht 8 mila. Gjithashtu citohet edhe një autor tjetër, albanologu Johann Georg von Hahn, i cili përshkruan vendodhjen e atij qyteti. Ndër të tjera, këtë dëshmojnë edhe harta të periudhës osmane të vitit 1854. Për herë të paraj, i embërtën vendet ashtu si shuan popullata. Edhe këtu e kemi embërtimin Kosovo. Kosovo, shihet aty, që është afër lumit Silica, lumit Lab, që i bie se është dikun në territorin e Lapit. Tjetër hart, ku unë kam hasur që përdoret toponimi Kosovo, është një hart e periudës osmane, e vitit 1854, ku përdoret Kosovo, kras emrit të qytetit ku tash jemi Vushtres. Edhe autor francez të asaj kohe, rrugën për në atë qytet e përshkruajnë me frazën Boshi di Kosova, apo malet e Kosovës. E kemi regionin e Lapit, që të shuhet gryka e Lapit apo malet e Kosovës. Kemi bërim një autori francez që të thëtë malet e Kosovës, Boshi di Kosova, për rrugën kërë e përshkuan vite 1403-14, shkon prej Prishtinës në drejtimin e Vushtrisë Mitrovicës, edhe thotë kaljova në përmalet e Kosovës. Ky qytet mendohet të ishte fshati Bellasic në veri perëndim të regionit të Prishtinës. E gjatë hulumtimeve në teren, aty janë gjetur materiale të një fortifikate mesjetare. Po, unë kam pas rastin që fortifikatën e Bellasicës ta vizitoj disa herë. Dhe thot, atje ka gjumë të vendbanimit të një qyteti mesjetar. Ne kemi hasë në një kull, që kulla ka qenë në dikun ana balore një muri, dikun e ngritur rrët 60 metra. Nuk dija i kam bjetu kohës dhe në mesot. Mirë po, vrehen gjumë të dzehtaris, zgjyrë metale shëqunë, ne dikur shëqunë skorje. Dhe ajo pjesë, dhe thot, të regonë se në një periud kohore ka qenë mjaftë shumë, dhe thot, e zhvilluar në aspektin ekonomik, si do mos gjatë mesjetës. Rrëth këti fshati ka dhe një numër të matë fortifikimeve tjera, për shemo në Pakashtis, Qenoga, pastaj kemi në Reqicë dhe shumë vendanime tjera. Se është shkruj diçka dhe prej autorve sërbë maheret, nishë Jugoslavi, për fshatin Bollasicë, edhe është lokalitet mesjetar, minerar zehtar. Ka rënoja për plotë, unë kom identifiku, kom fotografi që kom marë edhe materialit zgjyrës, metaleve që jenë punu edhe në antikë edhe në mesjet, kom gjetë në lumin kryos Proska, që e kryon lumin Lap, kemi ato mbetjet strukturave arkitektonike, apo themelet që jenë në tokë, që mbetet pjesë arkeologjisë me i studiu. Prandaj, formimi këti vilajeti, që ishte ripërtrirë e mbretërisë Dardane, kështë për bazë e mërtimin bazë të ati qyteti zehtaro metalurgjik, Kosovo, që shkatruar pas luftrave austro-osmane të vitit 1689-1690. Gjithashtu hulumtime janë bërë edhe për gjatë vijes rrugore që ka përshkruar ajo zonë e ati qyteti të mundshëm metalurgjik. A një qytetërim ka qenë i plot në ndërkohën këtë vi, sepse tani edhe në fshatin Surkish, edhe Sveqel kemi bo hulumtime pak, testuse, në Surkish ma tepër, këto 4 vitet e fundit, në Glamnik 5-6 vitet e fundit, dhe në del një vi e kulturës prej parahistorisë, prej Surkishit, Sveqel, del të Glamniku, është si boci ku kemi
gjetje të mbishkrimeve latine dhe të rastit, që fshati si bos me Glamnik është i kapun, teritorialisht edhe via ku jenë bot gjetje të si bos edhe Glamnik nuk shkon as një kilometr, as një mi metra, shtu që kemi atë qytetrim. Me gjithatë, këto pretendime nuk po merën si të mirëqena nga studius të tjerë të kohës moderne. Kos në kuptimin e kështjelave nuk është hasun gjithandej në periudat antike, këto jonë hipotezat e reja të cilat tentojnë për me largu këtë terminologji prej provenjencës slave, mirë po për fat të kesh kjo është realitet. Qasja që është bërë për një lokalitet Kosova në Bele, në Lumin Lap, gjithësisht ato është vërtetu që e nuk është, është fjale për Bellasicën e nuk ka ekzistuar ndonjë qytet me armën Kosovë. E zona e Bellasicës duket se nuk është hulumtimi vetëm për të zbuluar të vërtetën. Janë bërë hulumtime edhe në verilindje të Prishtinës, përkatësisht në fshatin Siqev. Në atë periudhë, kështjela e Bellasicës gjithashtu mendohet se ishte në jurisdiksionin e kështjelës Kosova. Dot, kur e shihja kështjelën e Siqevës që ishte një fortifikat, mbri rrugës së vjetër që e lidhte për shembull vendenisin me Ulpianën, dhe rruga vjetër që vjente prej Nishit kalonte shumë pranë saj, ishte një fortifikim që vetëm nga ana veriore kishte qasjet e lehtë. Përballi qëndronte Sultan Tepja në sot që ndodhet në Suka Radashecit dhe Grashticit, se dhe ajo nga ana lindore kishte qasjet e lehtë, mirë po anët tjera ishin shumë të pjershme dhe të mbrojtura mirë nga tereni. Gjumët arkeologjike që u hasin aty, ndohet dhe prej asaj kodrës, për shumë vrejhej shumë mirë Prishtina, vrejhej rafshi Kosovës, dhe erdha deri te ideja se pikrisht këtu duhet jetë kështjella Kosova. Kështjella mesjetare, Kosova me të vërtet, kishte mjaft gjumë, ishte një kështjell antikitetit të vonë, kishte kolona keramik të periudhës antikitetit. Edhe në harta italiane dhe gjermane të kohës, vendin ton e shkruajnë me emrin Kosova, duke cituar një kështjell që ka ekzistuar në verilindje të Prishtinës. Madje edhe nga shkrimet e perandorisë osmane të kohës në prag të betejës së Kosovës në shekullin e 15. Prap po them do thot duke u bazuar në hartat e shekullit 19 që më vonë kanë publikuar në shkrimin disa harta, sidomos italiane, gjermane që nuk përmendet me emërtimin Kosova, po Kosova. Do thot dhe vrejt qartë në harë se në verilindjet e Prishtinës do thot në harë figuran se ka ekzistu kështjela Kosova. Duke lexuar ma vo në burime tjera, për shumë në burimin që kam në dorë, është lufta shqiptaro-turke të shekullit 15, e botume në Tiranë 1968, dhe janë në këtë faqe këto shkruun për shumë burimi nga kronisë të turkë se si është pushtu kështjela. Do të që vërtet të regohet të thotë se si është pushtu. Është pushtu në prag të betejës e Kosovës. Është burim Osman. Është burim i kohës. Në atash jemi të obliguar që të paktën të marim si serioze këto burimet e kohës. Ja këto ku e keni mund të shijet, do thotë unë e kam nënvizu, do thotë shkruun se si është pushtu kështjela dhe jenë zënë rabë, do thotë banorët e kështjela. Kjo gjenë bështetja dhe në shkrimet Evlia Qelebiut në shekullin e 17, i cili ishte një eksplorator osman që ulltoj në teritore të ish perandorisë osmane për gjatë 20 viteve. Tash nëse shkojmë në disa shekuj ma vonë, do thotë edhe në shekullin e 17, pashtu nga një udhë përshkrustur nga Evlia Qelebiu që ka vizitu këto vise, për shembull të treva në Vëbordës, dhe Lumin Lap, ai e përshkru se rrëtë dohet prej Albanije, prej Shqipërije. Ja ku është botimi viteve 50, adikon, do thotë sa dion 1957 aty dikun është botu, dhe shkru nga burimet të osmanët dohet se Lumi do thot lap, rrëte, do thot nga malet që quëshin Albanina atë për jodë. Se
se origjina e emrit Kosovë, bazën e ka në latinisht, e thot edhe enciklopedia britanike. Edhe një informatë shumë interesante enciklopedia angleze që është e vitit 1911 botërore, vëllimi i 6 mos të gaboj, mas andaj kjo janë vëllimore ato libra me ka 2-3.000 faqe, thot për emrin Kosovë të të është emën që përdore tani në shekullin e 20, për në shekullin e 19, me këtë nocionin Kosovë, Kosovë të amon. Thot është emër i ri, por bazën e ka të italianizuar. Dhe më thonë prapë, për del baza në gjuhën latine, që ne kemi alfabetin latin, shqiptartë, ku dhe që jemi, edhe emërtimi ka qenë bazë e vjetër në për histori, si parashtres apo emërtim ma i vjetër, edhe është interesant, kemi kështjela, që kemi shekullit 6, një Prokopi Cezares, një autor, që ka qenë kronisti perandorit të madhë Justinit të para, po perandori Justini i pari i madhë, me origjinë Dardane. A i shkruan që në Dardani kom dërtu kështjela, apo qytetën atë kohë, kështjelë qytet, edhe prej ty në 4-5 dalin me bazën kasë. Historiografia sërbe duke mos qene sigurt në mendimin se termi Kosovë është slav, ajo jep edhe një përkatësi tjetër. Bile konsuli sërb, Branislav Nušić, në fund shekullit të 19 dhe fillim shekullit të 20, jep një mendim, një verzion shumë interesant, si pas të cilit fjala Kosovë apo Kosovë rrjedh nga fjala që më themi Shqipe me Kosi. Sepse në këtë vend ka pas livade të mira kusht, kusht bari. Se cila është e vërteta e këti termi Kosovë, mbetet të sharohet nga studius të fushës. Se në realitet, ka rrjedh shmëri i lire, apo i përket etimologi slave. Apo ndoshta, ky emër rrjedh nga një kështjel, qytet apo provincë që ka ekzistuar ndër shekuj në këto troje.